Rogner, promovohet sot aty libri i Matt Palumbos, influenca e Soros në politikën e huaj, do ta ndjekim live në komente. Urime. Ditën e parë të bashkimit të Partisë Demokratike Konservatore, nuk ka ditë më perfekte për ta bërë këtë mbledhjen për librin e Matt Palumbos, që ka të bëjë me George Soros dhe shpjegon në detaje sanksionet që janë vënë ndaj zotit Berisha, që mund të jetë një nga arsyet kryesore pse filloi kjo lloj lëvizje pak ndryshe. Dhe arsyet pse shumë nga ne janë nga Amerika janë marrë me situatën në Shqipëri, jo vetëm unë, po Matt Palumbo vetë dhe shumë njerëz të tjerë. Por me që kjo ishte një ditë me fitore shumë të madhe, and I'm sure Matt will understand if I give the mic, vetëm për 2 minuta zotit Berisha, na drejtohet të tërëve, sepse kjo është një ditë shumë e veçantë për të gjithë ne. Kështu që zoti Berisha, mund të thuash një përshëndetje të shkurtër për të tërë? Të dashur miq, i dashur zoti Matt Palumbo, zonja Kokolari. Jemi sot këtu për promovimin e një libri në shumë plane të jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm është libri i Matt Palumbos kushtuar njeriut prapa perdes George Soros, sepse me një shpejtësi të rrufeshme, ky libër ka zënë vendin e parë si bestseller politik në tregun më të madh të librave në botë. Kështu që në këtë aspekt ne themi vetëm një të vërtetë tashmë të konfirmuar. I jashtëzakonshëm sepse personazhi kryesor që i ushtrohet libri, George Soros, është dhe ai një person i jashtëzakonshëm sot, mbasi në planetin ton, jashtë politikës, nuk ka njeri më të fuqishëm në politikë se sa atë. I jashtëzakonshëm është, mbasi dhe autori, me këtë libër, autori disa librave, por ka bërë një betejë të ngjashme me atë të Davidit me Golian. Duhet dini se kudo duhet një kurajo e jashtëzakonshme të përballesh me njeriu të cilin ju e dini, unë e kam cilësuar atë armik të vlerave të demokracisë të Shqipëri. E kam cilësuar atë armik të interesave tona kombëtare. Por të përballesh me një njeri i cili ka shpërndar gjerësot fonde për rrjetin e tij mafioz, 32 miliard dollar. Imagjinoni ju fuqinë e tij. Dhe ja ku e kemi herojnë e vërtet, Davidit. George Soros është një multimiliardier si asnjë tjetër
në planet. Multimiliardier ka plot. Filantropist ka plot. Por ai është i vetmi që është gjakpir si vërtet dhe shpallet si filantropist. Po pse doni të thoni ju e quaj atë shushunj, mega shushunj? Sepse ai parat i siguron nëpërmjet spekulimit financiar dhe jo në kursin normal, natural të spekulimit financiar. Se ajo është ligjore, është komponent i tregut, është legjitime, as pak e damshme, por ai me fakte i ka simuluar, ka korruptuar guvernator dhe ka sjell drama të tmerrshme njerëzore në Tajland, në Indonezi, në Itali, në Britaninë e Madhe. Edhe me gjithë këto, po të shifni ju, po të lexoni 1000 tituj për George Sorosin, mund të gjeni 5 tituj spekulant dhe që të gjithë të tjerë filantrop. Ja u dhash këtë shembull për të mujtë me kuptuar ju se cila është fuqia e tij e jashtëzakonshme. George Soros është një makineri njerëzore, një makinë njerëzore dhe jo pa ndjeja. Nuk e mohon as vetë. Nuk e mohon. Në fëminin e tij nuk po e quaj siç e quaj të tjerë kolaboracionistë të nazistëve. Po një farë flirti e ka patur me prona se ç'bënte pas tyre. Po ajo që më ka mahnit, sa i deklaron që unë jam i vetëdijshëm për ato që krijoj me spekulimin, por nuk ndjej ndonjë gjë. Është pa ndjenja pra. Nuk na shkon ne jemi parti konservatore dhe nuk na shkon ne të përdorim termin gjakpirs për të pasur, se ne jemi parti që favorizojmë pasurimin. Nuk na nderon shumë ky term, por e vërteta është që ai është mirëfilltas i tillë. Ju e dini historinë time me te. Fillon në vitin 92. Erdhi e mirëprita. Filloi të ndihmoj shoqërinë civile. E vlerësova. Njerëzit s'kishin mundësi të udhtonin. Antarët e shoqërisë civile në Shqipëri s'kishin asnjë shans të bënin ndonjë projekt. Të gjitha këto unë i vlerësova me njerëzi. Për kuriozitetin e shkrimtarit e them këtu se u detyrova të përzë 2 bashkëpunëtorët e tij nga Shqipëria për arsye se u kapën në flagrancë duke bashkëpunuar me rezidencin jugoslav në Tiranë. Por unë, për të mos arrestuar shtetas amerikan Fran Nazin dhe, si quaj, Fred Abrahamsin, i përzura. Paqja u vendos midis meje dhe Sorosit për këtë episod. Belin nuk pëlqen që po e tregoj, po është i vërtet. Jo bëj shaka. Paqja u vendos midis nesh. Por kur pash, pas 5 vitesh, se organizatat e krijuara prej tij ishin celula marksiste-leniniste. Ishin qytetëra të majta dhe ekstremit majt. Atëherë, unë u ktheva në vitin 90. Ata që më kanë njohur, kanë bërë disa shkrime. Dhe në ato shkrime, një nga gjërat që kërkoja më shumë, se unë vetë isha kardiolog, por nga që shifja se në Europën lindore, shoqëria civile kishte luajtur rol shumë të rëndësishëm, kërkoj një nga kërkesat themelore që në
parlament të kalojë një ligj dhe të jepet pavarësi organizatave të shoqërisë civile. Se ne ishim të gjitha të varura në ministrit. Çfarë ishim? Ishim monizëm. Dhe po, thoshte ai, kemi shoqata, thoshte diktatori, po ato shoqata i kontrollonte nga e para tek e fundit. Tani ky na rikthej po këtë shëmbëtyr. Të gjitha shoqatat ishin në kontrollin e Partisë Socialiste. A është kështu? U mërzita shumë, sepse u rikthyem në monizëm. Të gjitha makineri propagandistike e Partisë Socialiste. Të gjitha makineri dizinformimi për Partinë Konservatore, për Partinë Demokratike. Megjithatë, vazhdu. Ai mori pjesë në një program për Romët në Organizatë Kombeve të Bashkuara. Unë thellësisht i interesuar për të ndryshuar jetën e Romëve, u bashkangjita këtij programi nëpërmjet OKB-s. Por ajo që i vuri kapakun, çdo gjë ishte reforma në drejtësi. Kishte hartuar fshehtas planin strategjik të viteve 2013-2017 pasi i kem ne nga pushteti. Po pse them fshehtas? Se atë e botuan këto likset, këto disi lika, Wikileaksa, një nga këto likset e publikojnë. Nuk ishte i publikuar. Ç'të shofish aty? Në Shqipëri, pika e parë, ndryshimet kushtetuese. Nga fondacioni që s'kishte asnjë gjë me kushtetutën. Fondacioni i tij. Reforma në drejtësi, reforma elektorale. I ndoqëm. Ju jeni dëshmitar të betejës të jashtëzakonshme që bëm në mënyrë që të mos lejonim ndryshimet kushtetuese që i jepin drejtësinë Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Por truri i reformës ishte totalisht sorosian, krejtësisht me bashkëpunëtor të tij, të fondacionit. Dhe pasi kaloi kushtetuta, ligjet organike, e rënuan reformën. Sollën ish gjykatës, ish prokuror të gjyqjeve të diktaturës komuniste, vëllezër të ministrave, ish ministra. Pra sot reforma, sot sistemi i drejtësisë në Shqipëri është në kontrollin më të rrebut. Për të gjitha këto, është e paharrueshme një moment në një verë këtu. Në verë, në pikë të zhegut, vjen këtu një deputet gjerman në Parlamentin Evropian. Dhe pa prit pa kujtue, bë një konferencë shtyp, unë kujtoha se erdhi për një pushim, se në atë kohë s'kishte edhe aktivitete parlamenti. Mbledh mediat dhe u thot, Berisha gabime ka, sepse Berisha është lider i fort. Pse sulmon Sorosin ai? Nuk ka pse ta sulmoj, nuk ka pse të impresionohet prej Sorosit. Nëse unë, çfarë bën gazetarët e mrekullueshëm? Gazetarët nxorën mëna gjysmore listën e deputetëve në Parlamentin Evropian që ishin të gjithë në influencën e Sorosit. Sorosi i konsideronte njerëz të tij ata. Ky ishte në kryet listë. Dhe i them unë, miku ynë Knut, me Sorosin, me George Ruje, misin, po këshillat mos janë dëgjoj atij. Dhe ky merr masdite, po e zjas pak vetëm për tu informuar se si funksionon, zoti Palumbo, merr masdite, takohet me NGO-t e Sorosit dhe u thot atyre, mos u mërzitni nga deklaratat e Berishës, se ai po bën punën e Putinit. Ato shkrehen gaz, sepse thanë vetëm kjo s'mund t'i thuhet atij, sepse Putin. Pra, mënyra e funksionimit të tij funksionon me një politikë të jashtme. A mund t'imagjinoni ju që i deleguari i Bashkimit Evropian për rajonin ta quajë të dëmshme Ballkanin e hapur, por hir vërtet tani sfundi, një muaj më vonë, para një muaji, edhe një zyrtar i Departamentit të Shtetit
është kështu siç është i dëmshëm. Por në çdo takim, sigur të ishte në nëmbret, Alexis Soros është para i vënë ata të tre në njërën anë, vetë në anën tjetër, dhe merr pjesë në çdo takim. Pse? A e din? Ka një linjë politike e cila është absolutisht destabilizuese. Për ta mbyllur, miqtë e mi, George Soros ka edhe ideologjinë e tij. Filozofinë e tij. Apo ideologjia dhe filozofia e tij është ajo e hipokrizisë. E hipokrizisë të ngritur në sistem. Çfarë thot? Shoqëri e hapur. Shumë mirë. Po e marrim këtë. Po nga ana tjetër, çfarë predikoi? Spastrim të pastër etnik në veriun e Kosovës dhe vendosje kufi mbi linja të pastra etnike. Unë ja u them ju që kur është shirua Kosova, kam përdorur të gjitha autoritetin tim moral për liri dhe drejtat e serbëve në Kosovë. Absolutisht. Kam punuar me përkushtimin më të madh me autoritetet e Kosovës për garantimin e atyre lirive. Dhe siç e dini, nga fondet e buxhetit të shtetit kam investuar në komuna, qeveria ka investuar në projekte në komunat me predominim serb. Kurse ky tani, pas 20 vitesh, ky që propagandon shoqërinë e hapur, u bë promotor kryesor i vendosjes kufive të pastër sipas linjave etnike. U mërzita, sigurisht u dëshprova kur pash këtë hipokrizi të jashtëzakonshme të tij. Ndaj dhe filozofia e tij ka marrë përfundimin që është filozofia e hipokrizisë. Në këtë kontekst, shpreh mirënjohjen më të thellë për zotin Matt Palumbo, për këtë libër të jashtëzakonshëm që i ka dhuruar publikut botëror, amerikan dhe botëror, dhe jam i bindur që në Shqipëri, e cila mund të quhet pa asnjë hezitim Republika e George Sorosit, me në krye Edi Ramen dhe ose me në krye vetë atë, do ketë një audiencë shumë të gjerë, një interes shumë të madh. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Berisha. Welcome. Thank you. Përshëndetje. You've just witnessed 5% of my Albanian vocabulary so far, but I'm working very hard at it. So we're going to start right away. Sure. And I have a bunch of questions. You're going to talk about the book, and you can touch anything you like. Sure. Whatever George Soros is doing in America, eventually he's doing here in Albania. And then maybe we can give about 20 minutes to the audience if they have any questions for you. I'm going to start with question number one. How did you wind up in Albania, Mr. Palumbo? I know all my American viewers are wondering that right now, and they're wondering how the heck did a party called the Democratic Party invite you to come trash George Soros? As you know, in our country, the Democrats are more akin to the Socialist Party in this country, and while only, I think, 1% of the Democrats in our Congress identify as socialist, many of them are sort of just afraid to attach a label to themselves. Të tregojnë lidhjet e tyre të vërteta. Oh, okay, yes. So as I was saying, only about, I think, 1% of our Congress people identify as socialist, but a sort of cultural Marxism has permeated our government. Is there anyone who can hear the translation? All right. Then he'll do it. Oh, okay, that would be better. All right. So
Actually, Mr. Berisha is the Pra, reason I'm zoti here right Berisha now. është arsye pse unë jam I këtu. sort of stumbled upon your politics by accident. Unë Our rastisht State Department put i out a pash politikat statement, and I tuaj, believe it was May of Departamenti i Shtetit nxoroi një 2021, deklarim, më hopefully duket se I've ishte correct date, 2021, sanctioning Mr. i Berisha. cili And vendosi there was, saksione kundër zotit he Berisha. claimed significant corruption. Edhe And when I look into pandeh that të korupcion document, I'm të thellë, dhe unë expecting kur to e see a pash lot of dokumenti, evidence. prisja I'm të expecting shikoja some shumë bullet prova, points of, prisja here's të what he did on these shikoja që dates, shikoni se çfarë ka here's bërë exactly what këtu he's në këtë accused of, çështje, but, shikoni për that's çfarë really është i just where they akuzuar, left it. There wasn't por really nuk any ishte diçka të specifics tillë, at nuk all. ishte gjëra specifike. So I just had the obvious question of Kështu që why unë now? parashtrova pyetjen e Many of these qartë që pse tani allegations shumë prej këtyre were over a decade pretendimeve ago, when Barack ishin Obama was parashtruar president. para 10 vitesh kur I Barack thought, Obama well, ishte if there's any presidenti legitimacy to these allegations, dhe nuk e dija nëse kishte surely legitimitet Barack për këto Obama would akuza, have done sigurisht që something then. zoti So it Obama was, kishte për të bërë more or diçka. less a tip-off that Pra, there was something, some Kjo malarkey tregoi here as që to why it was kishte falling. diçka gjëra këtu që nuk shkonte. Okej, kam iden që është më mirë ta shumica këtu kuptojnë anglisht. Nuk kuptojnë anglisht. Atëherë duhet flasim për 2-3 minuta dhe ndoshta pastaj të flasi për kthyesi është gjë më pozitive. Domethënë ndërpret pak mendimin e folësit, por kam iden që është gjë më e mirë. So you're going to talk about 2-3 minutes and then he can talk right after you. Okay. Go ahead. All right, so where was I? All right, so I found the State Department statement Në rregull, just a bit curious. I couldn't really understand what the exact allegations were, so I thought they would just be worth looking into. And a writer at the Washington Times tipped me off to the fact that there could be some Soros involvement here. The man responsible for these sanctions is a guy named Antony Blinken. He's our Secretary of State. And a lot of links to Soros. He obviously publicly denies this, as anyone would, but it's really undeniable the extent of these links. So his parents are very heavily invested with Soros. If you look at the Open Society Foundation, Soros' foundation, they issue annual reports, and it almost reads like a corporate annual report, where at the beginning they have a list of all their important figures, and they're presumably listed in order of importance. Antony Blinken's parents are the second people listed in that document. So, you know, the parents of the man who sanctioned your former president. Not only that, Soros has a university in Hungary called Central European University. This is actually part of a whole network of colleges that aim to push this Soros agenda. There is a library at this college named after Antony Blinken's parents. Again, a very significant connection. Now, the source that Antony Blinken used for these allegations of corruption, which, as I've said multiple times, not a single thing of here's what he did, here's when it was, how it worked, is a group called the East-West Management Institute. It was founded by George Soros and a woman whose name I've apparently been mispronouncing this whole time, Delina Fizo. I can say that for you, Delina Fizo. That woman. I won't say it wrong again. As many of you, I'm sure, are aware, she was either engaged to or married to Adi Rama, depending on who you ask. It's a bit ambiguous how we don't know that, but maybe we'll get to the bottom of it. So there's just a very wide web of Soros-connected individuals linked to these sanctions. All these people are against Mr. Berisha, and it came out of nowhere. Now, this also struck a man named Lee Zeldin as a bit odd. He's a representative from New York, I think the one state everyone knows in America. And during a hearing with Mr. Blinken, he started pressing on these sanctions. And where do these come from? Why now? What the heck is the evidence? You could tell Blinken really didn't want to answer the question. He was very quick to try to change the subject. And he gave a very politician's answer of, you know what, I really want to answer these questions, but you'll have to get to the State Department. We'll answer them after the hearing. I can't discuss them here. So what did Zeldin do? He reaches out to the State Department. I think it was between 3 and 6 months later they decided to get back to the guy. The report they give him is basically a repeat of the initial press statement announcing the sanctions. So Zeldin, again, he gets back to them, says, okay, but can we actually get some specifics? They'll told, okay, we'll get back to you again. It's been, I think we're coming on a year now, and they have not gotten a single response. So they really do not want us to know who is behind this, and because it would expose the whole thing as a fraud, truly. Përkthyesi do të flasi, ta shpjegoj apo është shumë e gjatë? Ka kufjet në rregull. Të gjithë mund të merrni kufje nëse doni ta dëgjoni në shqip, ata që se kuptojnë. Ndërkohë ne do vazhdojmë intervistën. Okej, në rregull.
What was Soros' early life like? Can you talk a little bit about that? Right. So one of the most interesting stories about Soros, and it's one of the things our media in America does is if you disagree with them, they call you racist. The worst thing you could be in America is racist, yet they want to pretend everyone somehow is, even though it's the worst thing you can be. Getting called a Nazi in America is like saying, I don't like you. It carries significant meaning in Europe, as it should. In America, it's just become a common insult. So that people will say, well, you're a Nazi if you're against Soros, he's Jewish. I'm not. I think I agree. I'm not sure though. Oh, I agree. Yes, yes. So, it's another just crude comment the media will throw out. If you attack Soros, you're a Nazi. He's a Jew. He's a Holocaust survivor. There's a lot more to that story. So Soros was in Hungary during the Nazi occupation in the 1940s. He participated in what's called the Jewish Council. The Nazis set up these councils. They would recruit Jews from the local population, and many of these Jews were, I believe, under this false impression they would be spared if they collaborated with the Nazis, and they would be tasked with, carrying out deportation orders, handing out notices of eviction, confiscating goods. Soros participated in these, and in a very famous, or I should say infamous, interview with 60 Minutes in 1995, he was asked about this. And very interestingly, the host tried to give him some wiggle room. He tried to say, like, you participated in these, but surely you feel horrible about these. I'm sure this keeps you up at night. Soros replied in a very bizarre and, well, I would say sinister manner. He says, well, no, not at all. And then he said something along the lines of, it's a lot like finance. If I didn't exploit the opportunity, someone else would have. A very cold and just collected way of going about it. In the book, there's countless examples I give where Soros sort of admits to being an egomaniac, to being driven by greed and self-interest, and this is one of those very rare occasions he's tried to walk back his comments. Soros-funded media outlets, which is unfortunately most of them, have tried to claim that the clip is out of context, and to prove it's out of context, they quote it out of context to say that the true context is out of context. It's a very bizarre way of going about it, but it has somehow fooled the liberal media. Now, we know this is not true because, A, you can go on YouTube and type in the full interview and find it, but B, Soros' own father kind of screwed up on this. He wrote an autobiography. His name is Trafalgar. I bought it. He happens to talk about this exact incident in the book and says that he thought his son sort of enjoyed the work and tried to dissuade him from it. So we know that Soros' new narrative is just not true. Now, after working in that council, a man we were actually until I think 2008 was only known as quote-unquote the Godfather, was a guy Soros was sent to live with to escape Nazi prosecution. Obviously, they would have come for him. Not once in his life has Soros acknowledged this man, thanked him for saving his life. He died anonymously in 1999, and it wasn't until about a decade after we found out who the man was. So, collaborated with the Nazis, yet you're apparently a Nazi for putting that out, according to the American media. Had no gratefulness at all. Nuk ishte fare me njohje për personat të cilët e ndihmuan. E cila, dhe kjo është një vështrim shumë i shkurtër se kush ka qenë ky personi në pjesë në fillimet e jetës së tij. Nuk mund të jetë më i qartë se kaq. Thank you. Faleminderit. I would love to touch a little bit, Do të doja të flisnim pak which you mentioned, the për atë media. që përmendët ju për media. How does Soros influence the Si media outlets? Sorosi How arrin të does he get ndikojë involved? How median, long si he has been doing përfshihet, that për sa for? kohë ka bërë diçka të tillë. And what is the goal? The Cili end është goal? qëllimi i tij? Cili on është getting qëllimi i tij involved? This përfundimtar? is the one thing I brought notes on, because Kjo there's është quite a bit to diçka e get through cila e there. kam përmendur. So Soros' history with the media actually Pra, goes back to historia e his Soros me childhood media when he në was in kthehet fourth fëmijërisë e grade. tij He kur started ai his ishte në own local paper that kush në I klasë think të he sold katërt to dhe newsstands, punoi and me I'm sure gazetën e I tij. thought it was cute, but he had a very Të shkruante interesting atë dhe media shiste dhe kishte një interes në media dhe me ndikimin e njerëzve që në moshë fare të hershme dhe vazhdoi të kishte një gjë gjatë jetës. Dhe është bërë një studim shumë interesant në një qendër amerikan kur ishte 10 vjeç atëherë. Nuk do të thonë pa që mirë gjërat. Dhe kishte ka 200 media të cilat
financohen nga Sorosi. Dhe janë me miliona njerëz, me janë rreth 300 milion njerëz të cilët ndikohen në rënd global nga media e Sorosit. Këtë na ka treguar një studim e bërë. Pa i shpenzon çdo vit edhe më shumë para për të ndikuar njerëzit. Dhe ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Pra audienca amerikane e dini që New York Times për shembull kishte ndikim, CBS për shembull, NPR, PBS, të gjitha këto media të cilat njihen si të majta, janë të financuara nga Sorosi. Kemi po ashtu një media tjetër e cila është në qendrore dhe bën një komunikim shumë të mirë, investigim shumë të mirë, por është shumë e thjeshtë për të parë ndikimin e Sorosit po publikime të ndryshme. Për shembull, të gjithë narrativa antisemitiste, dhe mund t'ju listoj gjitha librat të cilat e botuara dhe do të shikoni që vetëm historitë pozitive, historitë negative për të cilët akuzohet si një antisemit dhe një botim i cili përmenda. Dhe kam një shembull shumë të mirë i cili tregon fazën e ndikimit të tij. Mendoj se 2% të financimeve që thonë që nuk është aq e rëndësishme, po ajo është një financim i konsiderueshëm dhe ka qenë një raport i bërë vitin e kaluar. Pra ai foli për Bill Gatesin, Jeff Bezos, miliardërë të tjerë të cilët paguajnë 0% në taksa. Dhe ju shikoni që ka me mira fjalë për persona se kush janë, sa paranciere, çfarë strategjie tyre për të shmangur para, më pa shkruajnë të George. Ka vetëm një paragraf. Ka mira fjalë për gjithë personat, vetëm një paragraf për George Sorosin. Edhe janë qafur atij dhe ka thënë arsye nuk pagoi taksa sepse nuk bëri para atë. Por ai ka një fond shumë të madh në Amerikë, çdo 3 muaj ti je detyruar të raportosh para në qendjeje, me fitim ekonomik dhe gjën çfarë. Ai atë vit që bër shumë para. And that to fact check would have taken nëse do të vërtetohej kjo gjë, duhet vetëm 3-5 minuta për të vërtetuar ky fakt. Megjithatë nuk e vërteton këtë gjë për të treguar që gënjeu të arsye pse nuk paguaj taksa. Dhe mendoj që një prej skemave më të mëdha të vjedhjes së taksave është gjatë viteve ishte prej 20 në 30 miliardë parash. Ai në për fondacionet e vet, financetet në vet. Ai merr para nëpërmjet bursës dhe ai më pas nuk është nevojë të paguash taksën që paguan kur e shet ato aksionet. Dhe më pas ai nuk paguan taksa sepse i donacion, sepse si kur i donacion dhe donacion vetë së vetë. Pra, mënyrë si funksionon sistemi i taksave është që nëse ju humbet $1 milion dhe bën $1 milion viti tjetër, atëherë qeveria ka për të trajtuar se ku ke fituar zero para. Pra, ai nxjerr para, i kalon nga një xhep në xhepin tjetër dhe vazhdon të kalojë ta përdorë këtë skemë në mënyrë që të mos paguaj taksa. E cila mund duket diçka skandaloze, është ndoshta skema më e madhe për të shmangur taksime në shekullin më të madh. Ka plot gjëra të cilat mund të përmend këtu. Një prej gjërave të cilat i bëri njerëz të ndërgjegjshëm është se ai kishte një shfaqje në Fox News para ca vite në 2010, ai do të bënte një serial e cila do të ishte George Sorosin, ai bënte ca intervista shumë të mira, më duhet të them. Dhe në këto intervistat ai bënte shaka, dhe thonë faleminderit që dolet gjallë gjatë kësaj interviste gjatë këtyre shfaqjes. Dhe personat të cilët ishin pjesë të kësaj merrshin kërcënime, gjë që nuk ishte më parë kundër raportimeve që ishin bërë kundër tij. Pra ishin kërcënime të ndryshme dhe botuesi i tyre ishte i friksuar. Megjithatë ai është shumë i ndërgjegjshëm se kush është duke kritikuar, në cilën fazë është duke kritikuar. Dhe se ai ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Dhe po ashtu ka pasojë shumë të mëdha me narrativën të cilën ai përdor. Një prej narrativave më të famshme në Amerikë është lidhur me kulturën marksiste. Është narrativa që çdo gjë është raciste. Nuk e di nëse keni ju këtë mënyrë, ju mund të klikoni Google se çfarë thotë racist dhe menjëherë ka për t'ju jap fjalë të artikuj të ndryshëm të persona të cilët janë disa të marrë të cilët të çmentë se kanë shkruar dokumente të tilla. Edhe ai është duke i financuar të gjitha këto shkrimet lidhur me racizmin, po diçka e cila është marrë shumë seriozisht, është sepse ka institucione të cilat luftojnë racizmin, po kemi
institucionet të tjera raciste, kemi policin, ka pasur raste personash policës të cilët kanë qelluar me armë zezatët dhe kjo është një rast të cila lidhet me racizmin. Dhe ne kemi statistika lidhur me këtë çështje. Dhe kemi parë raste të cilat vërtetojnë që më shumë persona të bardhë të cilat qelluan me armë nga policët, po megjithatë narrativa media është ndryshe. Njerëzit mendojnë që është vërtet që policët janë duke i trajtuar ndryshe të bardhët nga të zi, po kjo nuk është vërtet. Dhe kjo është duke se një ndikim të madh, dhe ti nuk mund të kesh besim njerëzit që janë në vendin tonë, pasi janë ato persona të cilët janë duke gënjur për rregullin, për ligjin, sepse këto janë duke sjellë anarki. Dhe një grup ka një arsye dhe është financuar me $25 milion për të luftuar për qenë kundër policisë. Pas vdekjes së George Floyd, i cili u bë një lajm ndërkombëtar, shumë grupe të ndryshme të cilat financuan nga Sorosi fondet e policisë reduktuan buxhetimin për policive. Nuk ka arsye për këtë gjë. Nëse ju besoni se policia është raciste, nuk keni për arsye për të paguar më pak, sepse kjo nuk ka për të rregulluar ndonjë gjë, por përdorni një mënyrë për të financuar një institucion më të rëndësishme. Shumë gjëra nuk e dinë, por ne punësojmë rreth 30% më pak policët që punësojnë ato në Europë. Shumë persona e përgjithësuar edhe më tej departamentin e policisë. Dhe shumë prej qyteteve në kryesore pam që kishin një rritje të krimeve, të vrasjeve, dhe filluan të vënë fajin pandemisë, po ne kishim parë që kjo gjë nuk shëlbon pandeminë. Kishte financuar gjykatët të ndryshëm të vendeve në disa bashki të caktuara që kishin me disa miliona njerëz. Ai financonte ato dhe shikoni se çfarë ligje do të zbatonin, ishin ato që për cilët përcaktonin dënimet edhe ato punonin për Sorosi dhe me një masë sipas dëshirës së tij. Ne nuk keni për të kaluar një ligj. Nëse thonë unë nuk dua që zbatohet ky ligj, ju thjesht mbyllni një sy dhe thonë që ju nuk do të zbatohet ky ligj. Në San Francisco, një cili diku ka qenë një qytet shumë i bukur, e kanë kthyer. Pra aty nëse ti vjet diçka e cili vlen më pak sa $999 të diçka që nuk është një krim shumira, pra nuk shon në burg për një vit të tillë mund të marrësh një job e cila ka vlerë më të ulët se sa ajo gjë që ti ke vjedhur. Pra mund të thonë ti mund të vjedhni $1,000 benzinë dhe për atë krim që ke bërë ti do të paguash një job për $50 dhe kështu mund ta zgjesh para. Pra ti mund të shkosh të dalësh jashtë, të vjedhësh para, të largohesh, të qeshësh edhe me gjysmën e çmimit, paguar jobin dhe pastaj të nxjerrësh para. Dhe ka shkuar në atë pikë dhe është diçka absurde. Janë shtuar numri personave të cilat vjen dyqanet dhe jo sepse nuk ka më vjedhje për dyqane, po sepse nuk ka raportime. Nuk ka persona të cilët raportojnë raste të tilla dhe ka plot biznes të cilat janë duke falimentuar. Dhe më pas e kthejnë në narrativ tjetër dhe thonë, "Oh jo, ne nuk duam të merrem me njerëz të varfër." Apo thonë që njerëzit vjedhin sepse janë të uritur, kjo është arsye vetëm se të vjedhin. Dhe kjo mund të vërtetë në moment të fshufra, por nuk është e vërtetë kur ti je duke vjedhur gjëra të cilat nuk janë mjet e luksit dhe nuk janë gjëra të nevojshme. Por kjo është ajo që është duke ndodhur dhe është duke ndodhur në gjithë qytetet e mëdha. Dhe një prej arsyeve që dinë që është gjë e keqe sepse shumë pak qytetarët amerikanë dinë politikanët e tyre dhe kjo është diçka e turpshme. Edhe pse kryebashkiaku ka një numër minimal përfaqësuesi të gjithë këto personat e gjyqësorit kanë një emër dhe nuk e dinë amerikanët kush janë ato. Dhe po jap një shembull, San Francisco siç e përmenda më parë. Personi që është në fuqi kur fitoi partinë i vu pas policisë të dy prindërit e ty. Më duket se vollën një avion përpara disa vitesh kur ai ka qenë i fëmijë. U burgosën dhe ai u rrin nga Bill Ayers dhe një person tjetër i cili ishin dy prej radikalistëve, i cili pjesë në një grupi dhe kanë vrarë shumë njerëz gjatë një sulmi me bombë dhe disa prej anëtarëve të grupit të tyre më duket se ishte në 60 dhe 70, pra është një grup i fshehtë sekret dhe rritun këtë personin. Edhe tani ka një pozicion shumë të fuqishëm në SBA dhe ka fuqi vendimarrëse. Nuk ka asnjë shembull të cilën mund të gjej ku ai ka caktuar një gjykatë të caktuar edhe të mos ketë pas ndikim në kriminalitetin.
one of my questions. That was going to be how Soros was destroying law and order in America. Yes. But this question is not on the script, but maybe we should talk a little bit about the Davos Party and what is that George Soros every year has planned in Davos, and what is the master plan? Yeah. I mean, it's just saying open society Dhe gives sa I you an përket indication which should have been a red shoqërisë flag hapur 30 years është një ago, tregues and we didn't understand anything at the time. që ne but nuk e now is the kuptonin, time that por maybe you tani can është explain a koha little që bit mund të na shpjegoni on disi everything we are për all gjithçka together with George Soros and që Well, ka ndodhur me seems to be George coordinated Soros. effort with the Davos crew. Pra, sigurisht I ka would say dyshime, prime, do our të consciousness thoja for a që ndërgjegjja jon oligarchy, where ka there's të bëjë me always articles oligarkin in publications dhe like sigurisht Bloomberg, me Financial Times, they're sort of me read by Financial the Times, elites pra of me our gjithë country këto that are, gazeta të I would ndryshme, say, in the do të articles thoja in the që theme në of, here are këto why horrible things are good. artikuj There's a, sigurisht article gjërat that dalin went bukur viral from Bloomberg that was titled, për "In the future, Bloombergun, you'll own sigurisht në nothing të and you'll be ardhmen happy." ne ju fitoni asgjë dhe do të jeni të lumtur, të jetoni në varfëri, do të jeni të lumtur. Pra, janë gjëra të çuditshme që raportohen dhe sigurisht është një përpjekje kolektive për të pasur asgjë dhe sigurisht këto kanë të bëjnë me gjëra që duhet të jenë dhe sigurisht për sa i përket medias është fenomeni psikologjisë, për sa i përket pjesa e informacionit është që ne marrim atë që besojmë dhe sigurisht mund të themi kjo nuk është e vërtet, ju do të më thoni dhe do të më besoni sepse kjo është gjithçka që ne ju ofrojmë përmes media. Sigurisht disa nga këto artikuj në media ju shpelajnë trurin dhe sigurisht i nxjerrin këto për të bërë përfitime ndaj krahut të majt dhe sigurisht njerëzit nuk e shikojnë se si bëjnë këto korrigjime dhe sigurisht ka artikuj të ndryshëm që janë të pakuptim dhe se si ndodhi, çfarë ishte gabuar dhe këtë e ndaj me njerëzit dhe sigurisht është e qartë që ka edhe pasoja të cilat në periudhën afër gjatë do të shpjegohen dhe sigurisht do të kuptohen. Në Shtetet e Bashkuara për 6 muajt e parë të 2022-shit do të shikoni që njerëzit po raportonin që njerëzit po vdisnin etj, por kjo ishte një histori e cila kite të bënte për raportime të ndryshme të narrativës dhe sigurisht të protestonin për këto numra të cilat mund të quheshin edhe raciste. Pra nuk ishte parë ndonjëherë në histori për sa i përket këtij ndryshimi të shifrave dhe sigurisht në periudhën e Covidit 10% e vendit ju kthyen këtij procesi dhe mund të thuhej që Covidi nuk do të shpërndajë asnjëherë. Dhe sigurisht kjo ndodhi dy javë përpara dhe kjo ndodhi kur media vendosin narrativa të cilë si rastet e Covidit mund të rritheshin, por ekspertët thonin që kjo është e pamundur dhe ky ishte shpjegimi për rritjen e rasteve apo raste të cilat kishin ulje mund të friksoni njerëzit dhe sigurisht ishte ai abuzimi me shifrat se sa e pabesueshme ishte që ti bëni njerëzit të besonin në mënyrën se si politika, si bëhen për shembull sallami etj si prodhohen dhe njerëzit do të besonin, por nuk fokusohen në pjesën e efekteve apo pasojave që mund të shkaktojnë kancerin etj. Kam punuar në media dhe shikoj se si shkruajnë këto artikuj, si bëhet narrativa, çdo politikan shprehet dhe sulmon ditë tjetër dhe në administratën e Trumpit sigurisht përfitimet ishin 10 milionë më të larta dhe sigurisht përsa i përket atyre njoftimeve apo raportimeve për dhunën, ata që kalonin kufirin e tjerë mëdha, po thuaj që
qeveria ishte e mbushur me përbindshme etj më radh për sa i përket këtyre përbindshmeve të cilët persekutonin imigrantët etj më radh. Por kjo bëhej nga mbulimi mediatik që nxjerrin të gjithë këto artikuj dhe përpara se të shikonin kontekstin dhe do të shpjegoj për president Joe Biden i cili Hunter Biden, he was on drugs, brought a laptop to a repair shop. Për Not his best idea. The guy saw it was on it. There's alleged child porn on it. There's a lot of very damning images. Sa i përket dëmtimeve që ishin bërë dhe sigurisht dhe këtyre videove për sa i përket përdorimit të drogës dhe sigurisht në të gjithë median sociale mund të shikonin këto artikuj në Facebook dhe sigurisht javën e kaluar New York Times kishte një artikull që ishte e vërtet dhe e dinin këtë gjatë gjithë kohës, por i u desh 2 vite për sa i përkiste Joe Bidenin për ta dëmtuar atë në media dhe sigurisht njerëzit nuk e dinin, po ta dinin 70% e votuesve nuk do ta votonin kur Joe Biden. Great. Since we know the Me qënë se din ndikimin që ka pasur George Soros në vende si Shqipëria, Azerbajxhani, që some people reached out to me and then you've been in contact. Keni parë që disa njerëz më janë afruar dhe kanë parë që dëmi është i madh. Mund të flisni gjithashtu për ndikimin e George Sorosit në Ukrainë, për sa i përket konfliktit që po ndodh tani dhe jam e sigurt që ju keni bërë kërkime shumë të mëdha dhe keni edhe në librin tuaj. Ukraina është vendi më i ndërkuar dhe sigurisht nuk pres që të portretizoj anën negative, ato janë viktimat të Soros, por ai shpenzoi shumë para atje, përveç se në Amerikë, që në 1990, sigurisht në vendet e tranzicionit, post-komunizmit etj. Është parë si hero dhe sigurisht ka shpenzuar shumë për sa i përket përfitimeve të tij. Sigurisht janë për protesta për sa i përket Poroshenkos dhe sigurisht ishte një lidhje drejt për drejt për sa i përket revistës më të njohur në Ukrainë për personin më influencues pas presidentit dhe në të ardhmen ai është vendosur si këshilltari i lartë investimeve se çfarë po ndodhte dhe përveç korrupsion ai bëri themeloi edhe një grup kundër korrupsionit në Ukrainë. Dhe sigurisht edhe atë organizat dhe sa për i përket djalit të Joe Biden duhet të shikoni që janë shpenzuar $80,000 për muaj dhe sigurisht këto pastrime dhe gjëra që ndodhin dhe është çështja e prokurorit të përgjithshëm të Ukrainës mendoi të shikonte se çfarë po ndodhte sa i përket korrupsionit dhe sigurisht zëvendës presidenti pa që ishin miliarda dollar të cilat do të humbiste ai e hoqi pra atë prokuror të përgjithshëm. Grupi tjetër, ORSP, shikonin Trumpin dhe sigurisht shikonin që ishte 4 herë për të dënuar dhe sigurisht ishte ana që mbështesnin Joe Biden. Now, the context of that impeachment was Trump called the president of Ukraine, Zelensky, and said, dhe Ukrainës thuhej që supozohej dhe nuk kishte të dhëna, he threatened to withhold military aid to Ukraine if they did not look into what was going on with Burisma and Hunter Biden. Again, no evidence of this, and there's obviously the irony of they're accusing Trump of a quid pro quo,
Pa i do të shikonte një pro quo për Bidenin dhe për marrëdhënien që ka pas ai, pra kjo është diçka e çuditshme. Thank you. I want to go back Faleminderit. to Unë dua again, të this is not rikthehem dhe sërish kjo nuk është një skript thjesht për të pasur një diskutim. Unë do të fokusohemi pak matters of Albania. në çështjet që lidhen me Shqipërinë, në çështjet që kemi pasur këtu. Zoti Berisha përmendi Everything went down in shumicën prej mënyrës se si shkuan gjërat, se rrotën gjërat. Dhe me qira fjala është një grup të unë shikoj djem këtu, të cilat janë është një grup i madh anti-Soros dhe janë duke bërë një punë shumë të mirë. Por së thënë si janë kryesor kundër Sorosit ka qenë Zoti Berisha. Ne kemi dëgjuar një audio në vitin 2017 e cili e vuri në shënjestër dhe e vuri në të lashtë, diçka që është shumë pozitiv për të Partinë Demokratike, sepse ndryshe nuk do të ishim këtu me fitoren e sotme. Megjithatë, ju dhe unë kemi Alex Sorosin, kishim para të në hotel dhe duket se Alex Sorosi ka një prani kaq të madhe në Shqipëri dhe ne duam që ta zbrapsim dhe ta largojmë nga Shqipëria. We're never going to be scared of speaking out. Ne asnjëherë nuk do kemi frikë të ngrem zërin e të flasim, sepse të dy e kemi përdorur që nëse ndodhi diçka ne jemi në rregull me këtë. Kjo është mënyra e vetme për të vazhduar këtë betejë. Por Alex Sorosi, i cili kryen vizita të rregullta në Shqipëri, është diçka shqetësuese. Dhe ne dim që janë duke përpjekur për të shkatruar opozitën, dhe kjo ka qenë lufta kundër Zoti Berisha. George Soros është në një moshë të caktuar. May go any day. Dhe mund të largohen nga kjo botë në çdo ditë, po çfarë ka për të ndodhur më vonë? Do të marrim më vonë pushtetin Alex Sorosi, si ka për të marrë pushtetin si është. Alex Sorosi ka për të marrë pushtetin dhe mënyrë ironike jetote në të njëjtin hotel ku jetoja dhe unë dhe do doja të takoja ti të jepja një libër. Nuk është diçka që shpresoja, po do doja që do ndodhte. Sigurisht që nuk isha interesuar. Gjithsesi, Sorosi kishte thënë që krijoi fondacionin e tij pas vdekjes së tij dhe ishte shqetësuar se Alex Sorosi do të largohej nga qëllimet e kryesore, po duket tani që djali i tij ka për të mbajtur rolin e tij dhe çka tjetër është duke bërë. Dhe është ndjehet rehat me këtë gjë. Ndihet shumë i rehatshëm. Ai ka bërë donacion me miliarda dollar. Po mendoj që një shumë e madhe donacioneve është më madhe se ajo shpenzimeve që për fillimet e karrierës së tij. Pra janë duke dhënë më shumë para me kalimin e kohëve, pra vitet e fundit, dhe mendoj se çdo 2-3 muaj ai kryen vizita të rregullta. Dhe ka dëshirë të një problem me ndërhyrjet në zgjedhjet në SBA, se ka pas shumë ndikim se ka shumë miliarder në SBA dhe prandaj kemi probleme të ndryshme. Në një vend, pastaj në një vend me 3 milion njerëz është shumë e lehtë për të ndikuar njerëzit për të hedhur para që të blerë zgjedhjet. Edhe prandaj është në një situatë të çështë sot, pra ai është duke përpjekur të luftojë personat dhe të korruptojë njerëzit. Dhe si një pyetje përfundimtare, cila mendoni se është agjenda e Sorosit për emigrinin dhe për Bashkimin Evropian, se mund të flisni për këtë? Ai është pro kufim të hapur. Amerika gjithmonë ka lejuar një numër të madh emigrantësh, por gjithmonë kishim një proces filtrimi. Përpara se të vishin njerëzit, ne donim të shikonin se kush ishin ata. Dhe ka disa pjesë të historisë, por megjithatë ne i filtrojmë ato. Nuk kemi një migrim të hapur për të kërkuar dhe ne do të shikosh se ishin radikal, personat që nuk përshtateshin dhe nuk ndanin të njëjta të vlera me ne. Ishte një emigrim i kontrolluar dhe ishte një proces i cili zgjat me vite, personat që do të amerikanizoheshin. Modeli i ri me mënyra e emigrimit për të majtë, do të thonë që është politika të është të ndaj njerëz, duan që të vinë sa më shumë njerëz të jetë mundur. Ata nuk duan një identitet koherent amerikan. Dhe duhet të them që kjo ka ndikim shumë të rëndë destabilizues, sepse dim besimin e njerëzve në anën perëndimore, dim besimin e njerëzve te qeveria dhe mbështetjen e qeverisë, dhe kjo i jep njerëzve të tillë dhe ndikon dhe i jep më shumë ndikim qeverisë dhe në këtë mënyrë qeveria mund të ketë ndikim më të madh me njerëzit. Pyetja e fundit përpara sa të japim fjalën publikut për disa pyetje, cili është libri i jashtëm, çfarë plani keni? Në fakt planifikoj 2 libra.
dhe cilë kam përpasur informacion se ky I pari. Phenomenon in America called fact checkers. Ne kemi persona të cilët kontrollojnë faktet në Amerikë, por në fakt bëjnë gjithçka tjetër përveç se kontrollojnë faktet. Dhe ky është arma e re e medias. Dhe janë duke punuar me kompanitë të mëdha teknologjie dhe çdo ditë kemi narrativ të re të cilat është dëmshme personi që është kundër Joe Biden, atëherë del dikush I cili punon me kontrollimin e fakteve dhe fiton miliona para. Ata le themi bëjnë sikur kontrollojnë faktet, në kohë thjesht japin një opinion sepse janë kundër asaj deklaratës, është diçka që ne mund ta rrezojmë për ta 2 minutash për arsye pse këto janë kaq të shëshme sepse nuk është nevojë të thonë të vërtetën. Ata e lidhen me Twitterin dhe me arsye të ndryshme, dhe kur botohet diçka, atëherë kur botohet një artikull, atëherë ka për të kaluar çështjen e kontrollit të fakteve, dhe ky kontroll I faktet ka për tu bashkangjitur dhe ka për të thonë lëvizje, shiko, mos ke besim tek ky dokument. Dhe ka qenë një histori absurde dhe një fenomen transgjener ku ka qenë një grua e cila ishte duke dëshmuar përpara gjykatës supreme. Ne dim që kemi gjyqtaren e parë dhe cila pyeti një grua që çfarë është një grua. Dhe tha, unë nuk e di, unë kam një biologe. Dhe kjo është përgjigjja ime e re për çdo pyetje për cilën nuk di një përgjigje. Unë nuk jam biolog. Edhe shkruaj një fact checking pra një kontroll fakti për çfarë është grua. Dhe shkencëtarët thonë që nuk është e qartë se cila është. Dhe kjo është situata me cilën ne përballemi sot. Kjo është njerëz me cilën ne përballemi sot. Ne shikojmë një gjenerat ku fjalët nuk kanë fare rëndësi dhe Sorosi është personi I cili financon këtë njerëz dhe çdo ditë janë duke krijuar, janë duke investuar te këto persona të cilët kontrollojnë pa fakte, bëjnë sikur kontrollojnë faktet. Pra duhet të bëj një libër për këtë gjë dhe ideja e dytë është të krijoj një biografi për zotin Berisha për të rrëfyer historinë e tij. You weren't supposed to tell that one, but okay. Nuk duhet ta thoni këtë gjë, po ishte duke gënjur në fakt. So, thank you so much. Pra, shumë faleminderit. That's quite okay. We'll make you pay later. Do ta paguash më vonë. So, should we open the floor for duhet some japim questions? fjalës për Anyone disa has? pyetje që mund të keni ju? Get that guy first. Okej, zotëria aty. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Altin Goxhaj, avokat. Sot drejtoj një lëvizje që ne kemi quajtur lëvizje anti-Soros për Shqipërinë. Përkthim ka ndërkohë. Ndërkohë para 20 vjetësh kam qenë në një bord Sorosit këshillimor. Dhe kam pasi marrëdhënie shumë me Fondacionin Soros në vitet 90. Dhe kam dhënë dorëheqje në 2003. Pra unë jam një insider në këtë logjikë. Pyetja që kam për ju është, kur keni përllogaritur një shifër rreth 30 miliard dollar, keni përllogaritur vetëm shifrën e dhënë nga Fondacioni Soros, pra George Soros, kompanitë e tij, apo dhe shumat që Soros siguron nëpërmjet institucioneve të tjera. Për shembull, në Tiranë sot, në këtë moment që ne flasim, ambasada zvicerane, Agjencia Zvicerane për Kooperim, I jep Sorosit 10 milion franga zvicerane si pjesë të financimit të Sorosit për shoqërinë civile që Sorosi I ndan. Si kjo shifër në Shqipëri janë mbi 300-400 milion euro nga vitet 90, 2000, 2020. Pra, nëse unë do llogarisja shifrën shqiptare të Sorosit, de jure është 140 milion dollar, nëse unë do të llogaris edhe shuma që Sorosi përfiton nga Bashkimi Evropian, Ambasada Amerikane, USAID, Zvicra dhe institucionet tjera, shifra shkon diku ke 500 milion dollar. Prandaj dhe pyetja ishte, kur flisnin për 30 miliard dollar, llogarisin vetëm fondin e Sorosit, apo dhe fondet e tjerëve se shkon 100 miliard dollar kam frikë. Prandaj. Faleminderit. That's actually an excellent question. Obviously, Kjo është një pyetje fantastike në fakt dhe ne mund të shikojmë vetëm të dhënat publike që ai raporton sipas fondacionit të tij, pra kjo është minimumi I parave që ai ka shpenzuar. Unë do të doja të merrja sa më shumë informacione si këto që përmendet ju për të bërë lidhje për llogaritë të tjera. Dhe shumica për fondacioneve që bën ai janë në mënyrë të drejtpërdrejtë, por shpesh ai donon bën donacione ca grupe të cilat
ato bën donacione të tjera, grupe të tjera. Dhe unë jam kurioz të di nëse ai ka disa qëllime për të bërë atëherë pse po bën disa mënyra pse po vepron në mënyra të ndryshme. Dhe në këtë pse po vepron në këtë mënyrë. No, I'm English, so. Në të flas në shqip, kështu që. Përshëndetje të gjithëve. Welcome, Matt. I want to thank you for all what you're doing here in Albania and shedding light upon who really George Soros is. So I had two questions. The first is if we consider what is happening around the world. Një film, For example, when I say për this, I shembull, mean kur e them këtë gjë, the new world order or what you're saying, rendi what you i were ri saying, i you will have botës, nothing and you will be thonë që nuk e për të pasur asgjë dhe ti ke për të qenë i lumtur me faktin që nuk të kesh asgjë. Në këtë libër George Soros është një prej karakterëve kryesor, është një prej aktorëve kryesor, apo është një shkrimtar, është një I don't know what the one who has apo është personi i cili ka shkruar rolin, më kuptoni pyetjen time? Pra, është një kreu i kësaj apo thjesht duke luajtur një rol në këtë rendin e ri të botës, rendin e ri botror? Dhe pyetja e dytë, a është duke bërë këtë gjë thjesht për para apo është diçka tjetër që fshihet pas kësaj? Është diçka diabolike pas kësaj, pas këtij veprimi? Faleminderit. Whenever there's two, I always remember the second one. Kur ka dy pyetje, mendoj vetëm, mbaj mend vetëm të dytën. I'm sorry, can you just repeat this? I apologize. I very rarely. Yes, I'm sorry. Falë se si kushtova Oh, the mendje reason, I'm pyetje. sorry. Yes, that is a, well, one of the things that Një nga gjërat që është interesante very është open that he's, I said, an egomaniac driven by wealth and power. There was one interview I found. është një intervistë Ultimately, is it for the good of humanity or for për yourself? të mirën e And that he seemed to humanitetit, indicate një it's more for mësimit, himself. sigurisht A lot of these people who shumë prej gravitate towards njerëzve positions of power, and it's not just Soros, it's për sa i përket unfortunately, a lot of pozicionit, times certain politicians, pushtetit, politikanëve, si George Soros, si ndikimi, është diçka që jep anën psikologjike dhe sigurisht një 10 vjeçar me miliarda dollar do të jetë në pozicionin për të bërë gjithçka për thjesht duke ulur në zyrë dhe duke marrë me politikën. Pra, but it is also for money as well. kjo bëhet edhe për parat, sigurisht. Është një nga mitet e Sorosit që ndihmoi tranzicionin dhe solli kapitalizmin, por sigurisht kjo ka të bëj me atë arsye që ndihmoi për të bërë përfitimet e tij. Sigurisht për sa i përket pjesës së librit që reflektoi. Mund bëjmë edhe një e fundit. This is the last question. Hi, welcome. And I'm a trans fan, you know. So I'm Jam asking trans, you, jam duke duhet ju pyes. when Trump Kur elected as Trumpi president of the u United States zgjoll si presidenti i SBA-s në 2016, we are so glad. ne ishim kaq të lumtur And for the reason that për he arsyen was se a great enemy of ai ishte një armik i madh i He Sorosit. looked like, Të paktën kështu dukej. his theory Të to paktën draw kështu dukej me swamp. teorinë e Yeah. tij. And we all Dhe expect ne Trump prisnim to që do Trumpi much more that të he bënte do, më shumë against nga se bëri the Soros and kundër his, Sorosit foundations. dhe fondacionit të tij, Unfortunately, por fatkeqësisht I don't know why, nuk e di but, pse, for the many po reasons për and, arsye të for the ndryshme fighting that, dhe Trump, për do with, luftën që ka bërë Trumpi, every day with the luftën e ditë e leftists përditshme in the me America, majtistët it was në impossible, SBA, I think. mendoj se ishte pamundur të bënte më shumë nga ç'bëri. Did you think that Por a our mendoni leader, se Sali Berisha, udhëheqësi jon Sali Berisha is është stronger than Trump, më i that fortë he sa defeated, Trumpi se ka Soros për të here in mposhtur Albania? Sorosin këtu në Shqipëri? Po. Thank you. Well,
Unë kam për të thënë që amendamenti i parë në SBA jep mundësi personave të sulmosh organizata të caktuara. Amendamenti i parë është dhe ka raste të cilat të ndryshme të cilën funksionon kundërnesh, për një vend të tillë mendoj që ai është duke ju ndikuar duke korruptuar shtetin tuaj në mënyrë direkte, pra i them përzihen, nxirreni jashtë. Por mendoni që është më lehtë të fortë, Amerikë është më e vështirë për ta mposhtur dhe fatkeqësisht po. Shqipëria është më rregullueshme apo jo? Ju mund t'ia dilni më mirë se sa ne besoj. Faleminderit. Thank you so much, Matt. Faleminderit shumë, Matt. Kemi sidhur gati 50 apo 60 libra. I think we have about 60 books. Sepse ishte vështirë për t'i sjellur nga Amerika se rëndojnë. Megjithatë, Matt do firmosi disa libra dhe t'ja u japi dhe mund të bëni fotografi me të. Por e mbyllim sonte me librat, kam iden, dhe uroj që të kemi fitore të tjera, sepse lufta jonë vërtet ka fituar sot. Po them që thot Lul Basha, po lufta jonë vërtet fillon sot. Dhe lufta jonë është me Edi Ramën, është me George Sorosin, dhe çdo njëri tjetër që vjen pas George Sorosit. Natën e mirë, shihemi neve për një tjetër. Mirë, kemi ndjekur aktivitetin në Hotel Rogner, ndërkohë do të ecim në temë